Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takohemi bashkë. Sot në emisionin Startup do të flasim për fatësuesit e disa prej akademive në Kosovë, të cilat janë themeluar me një mision të veçantë, për aftësimin e të rinjeve për tregun e punës. Sa janë të rëndësishme trajnimet që ofrojnë këto akademi, cilat janë profilet, flasim për certifikimin për tregun e punës, pse jo edhe për nëse eventualisht këta të rinje kanë arritur të hapin startup biznese pas aftësimit të tyre në këto akademi që po funksionojnë tashmë në Kosovë. Për këtë temë në studio kemi ftuar Njomza Eminin, e cila drejton Akademinë e Leadershipit. Mirë se erdhe Njomza. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Kemi Valdrin Dërvishaj nga Akademia Infinit. Mirë se erdhe Valdrin. Faleminderit. E ne sonte është edhe Shkurta Raka Shabani nga Akademia Iluzion. Mirë se erdhe Shkurta. Faleminderit për ftesën. Kemi edhe Valmira Haxhaj Gushlla, drejtoreshe programit ASET në Qendrën për Arsim të Kosovës. Mirë se erdhe Valmira. Faleminderit që jeni sonte këtu të diskutojmë për rëndësinë që kanë këto akademi në vendin tonë dhe Njomza po nisi me ju dhe arsyen e themelimit të Akademisë Leadership në Kosovë. Fillimisht më lejoni që t'ju falenderoj për këtë mundësi që të diskutojmë bashkarisht, bashkë me kolegët që përmes akademisë, përmes edhe trajnimeve, të paktën mundohemi që të krijojmë mundësi për vajzat dhe gratë. Unë ju falenderoj sepse edhe televizioni juaj ka qenë nga fillimi i lansimit të Akademisë për Leadership, që implementohet në kuadër të forumit për leadership dhe diplomaci, dhe që kam themelu këtë organizat Rishta Zi, por që ka pas një sukses, sepse duat falenderoj edhe Gizin, Gjerman për mbështetjen, sepse pa mbështetjen e Gizit nuk do të kishim pas mundësi dhe ta implementojmë këtë akademi. Me ju thanë të drejtën, me këtë entuziazm nga vajzat dhe gra që i kam 40 vajza, janë nga gjitha regionet e Kosovës edhe nga gjitha komunitetet e Kosovës, pa fillimisht ka qenë thirrja e hapur, sepse kemi dash që ta kem një grup të vajzave dhe grave me potencial, por edhe që janë të gatshme që të bëjnë ndryshime, por edhe që janë të gatshme që të bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Ne kemi fillu me disa debate që i kemi organizu në Prishtinë, me personalitetet të ndryshme, duke fillu edhe me lansimin ka qenë edhe ambasadori Gjermanisë, gjë që duat falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë mbështetje që po jap, jo vetëm akademisë, por edhe çështjeve të sensibilizimit të vajzave dhe grave, por edhe vendimarrjes së tyre në shoqëri. Kemi pas... Se filluat me debatën, Njomza? Kemi fillu... Kemi fillu... Kemi fillu... Po, kemi fillu sepse është edhe akademia që na vetë se kemi përfundu javën e kaluar që kemi qenë në Prizren, në Parkun Inovativ të Teknologjisë, dhe aty ka pas trajnime, sepse kjo zgjat 5 muaj. Dhe kemi dash që ta bëjmë një 10 ditë njërë intenzive me trajner me fushave të ndryshme për kace, por edhe me debate, sepse është një mundësi e mirë kër i takojnë personalitetet të sferave të ndryshme, dhe kër kanë ardhë në debat, e kemi pasë fundmi edhe deputetën edhe i shkretarën e Komunës e Gjakovës, Mimoza Kusarin, por edhe ambasadorën e Kroacisë dhe personalitetet tjera, Gruja Zevenc, ambasadorit Amerikan, dhe e kam vrejtë që sa është e nevojshme që t'i shkëmbejnë për vojat për mes diskutimit interaktiv që ka pas shumë pytje drejtuar për sfidat, sukseset, mundësit, dhe është një mundësi e mirë për to, sepse nuk e kanë rasin gjithë me i taku dhe me i dëgju për bojat, dhe me i dëgju edhe me i taku për së afermi, ata munden me i shiku për mes emisioneve, por është ideja që të shkëmbejnë për bojat, sepse edhe nga panelistët përfitojnë shumë nga pjesëmarrësit. Me pyetje që janë drejtuar nga pjesëmarrësit e akademisë, kanë qenë se cila ma e përgaditur dhe se cila ma e fokusume se qka dëshirojnë ato që të kenë ndryshime në Kosovë. Cilat mosha janë kryesisht kuadrët e akademisë, flasë për këta cilet janë pranuar për të përcjellur ato që se qfar ofronin? Në këtë projekt kam kufizu moshën, por nga mosha 18 deri në 35 vjeç janë vajza dhe gra, dhe kjo është duma sa për fillim mirë, po e kam pa që ka pas shumë të interesume dhe
prej moshës 35 tutje dhe kjo më kalon me kuptu që tash të angazhohem që projektin e dytë nuk të ta kufizoj moshën, por ke ka qenë normalisht si pilot projekte dhe kështu ka qenë, duman, kam fillu, kam dash me fillu me këto vajzat të reja, sepse më pak hapsir ka për to dhe më pak mundësi ka për to, sidomos që vinë nga regionet e ndryshme dhe që janë nga profilet e ndryshme po ashtu. Po, Valdrin, po Akademia Infinit, kur filloj punën? Po, Akademia ka fillu punën vitin 2018, si synim kemi pas që duke marrë për bazë tri elementet kryesore zhvillimit indeksit njerëzor, që janë, domethënë, detyrat, është, domethënë, edukimi edhe shëndeti në përgjithësi, na jemi fokusuar dy elemente kryesore të kësaj, që është edukimi, njëkohësisht dhe detyrat, ngritja dhe një jetë e shëndetshme, por na jemi fokusuar në dy të parat, sepse kemi pas që në kuadrët e indeksit jemi shumë dopt në krahasu me madje edhe me rajonin, edhe duke i bërë këto bazë, i kemi ndërtu edhe programet, pas për bazë ndryshime që pëndohen dinamika e zhvillimi shoqënor, kemi marrë për bazë këto elemente, cilat e kanë konstruktu pra komplet programin tonë, dhe ne të i hullumtu gjitha këto elemente, kemi gjithë që janë disa fusha ku ma shumë ka interes të këtëritë dhe kemi vendosë me i vazhdu të utjes. Cilat profile janë aktualisht që ju aftësoni të rritë në kuadrët e akademisë? Po, programet cilat të rritë ma shumë të kanë interes, janë programet e menajimit bujime njëmezore, është orientimi në karjerë, edukimi politikë, dhe së fundëmi kemi pasë dhe disa programet cilat kanë të bëjnë me punën pundore, si shumë. Ne mu thonë që jenë ma shumë se nimi tri cilë që janë trajnu në kuadrë të akademisë, në veçan ti fokus që rëdhonë orientimin në karjerë, sepse kemi pa që ndeshë me shumë problemet kësaj natyre, dhe kjo kanë dihmu ata tri, që sot kemi student cilë që janë në universitetet matë mira të botës, kemi student cilë të jarëzakonisht kanë marë bursa, kanë marë shkollim, marë shkollimin të jarëzakonishëm, dhe për këto dy vite ne kemi pas mundësi me i vrejtë këto suksese, ma ndje ka dhe pej atyre cilë të për vite kanë qenë kërkim punës e si rezultati trajnive që i kanë marë, kanë gjithë një vend punës dhe kjo i ka mundësu, jo pëse na ja kemi gjithë një vend punës, po një hurit shkasit e buta cilat na tentoj me i promovu edhe me i aftësu na drejtim të kanë diku që këta tri me gjithë një vend punë dhe me u sistemu jashtë zakonisht fuqishëm rëna tregut punës. Konsideroni që ka qenë numër i mirë nga puna akademisë për të rinje që kanë shprej interesim për të aftësuar në kuadrë të këtyre programeve? Gjitha programet që kemi hapë si thirje, duhet të theksu që tri të kanë i këto programe indikun papagesë, dhe thonjën vetëm shërbimet administrative natyres, që na gjitha i mbulojmë pjesën tjetër dhe jënë trejnime papagese japën, sepse qëlimi unë ka qenë që t'i ofruen këto trejnime atyre që të mësë shumë t'i ka nevoj, edhe dhjetë kush ka mësë shumë t'i nevoj, pra ndaj qëlimi unë kryesor është konë këtu, ka pas qërë zekonisht interesim, nuk ka shku asë një trejnim, nuk është anullu asë një trejnim në si rezultati mungesës të aplikimit, gjithmonë në është dashtë me seleksionu ata cilët mësë shumë t'i ka nevoj për këto trajnime, dhe i kemi iftu në pjesëmarë. Pjesëmarë ka qenë gjithmonë me knashme. Edhe mu i me thonë që për gjithë kësaj periude, nimi student që ose trajnohen për fusha specifike, janë jarëzakonisht shumë, është jarëzakonisht me rëndësi, sepse ka hapë një perspektiv të rejtë për ta. Po, zonja Shkurta dhe ju e keni akademin cilën ofroni programet të ndryshme për të rinë që dëshirojnë të aftësohen. Mund të dim më në detaje kur e filluat ju dhe si e filluat këtë akademi? Po, Shkolla Iluzion Akademi ka fillu punën 5 vite më parë, do me thonë në vitin 2016. Kemi fillu me programet fillestare parukeri, ma ndë jemi zgjeru në programet e grimit, manikyrit dhe estetikës. Kishte interesim nga jo për judh, nga të rinje që t'jem pjesë e këtyne trajnimeve? Prej fillimit, deri tash, do me thonë interesimi ka qenë në rritje sipër, edhe interesimi i madhë, sidomos në fushën e parukeris, grimit dhe manikyrit. Këto janë tri programet tona të cilat janë non-stop të mbushura me numrin e nëzënzve, dhe gjithashtu edhe estetika është një prej programit të cilat tash është në rritje sipër. Cilat mosha kryesisht po shprejnë interesim për këto programe? Po në bazë programit që kemi edhe lejes që kemi, ne kemi do me thonë leje për pranu nxënës kandidat prej moshës 15 vjeqare e tutje. Do me thonë duhet të kenë, e kanë të obliguar mësimin fillor të kryer, me ndej mund të fillojnë në trajnimet e shkollës tonë.
Duket nga viti 2005 deri tash 2015, më fal, deri në vitin 2020 për këtë periudhë 5 vjeçare, do thotë që kanë dalë shumë kuadro nga akademia juaj, që janë aftësuar për tregun e punës? Do me thonë prej asaj kohë, deri tash kanë dalë shumë kandidatë të rinë, nxënës të rinë, të cilët tash punojnë, kanë bizneset e tyre apo punojnë dikon në për sallonet e bukurisë. Sa zgjat kjo periudha e aftësimit profesional tek akademia? Programi parukeri, grim dhe manikyr zgjat 10 muaj. 10 muaj. Po, mirë po, do me thënë kemi mundësi edhe programit të ndara, do me thënë vetëm parukeri ose grim estetikën veçmas dhe manikyrin veçmas. Barësish për qëfar shprejnë interes? Barësish se qka kanë interes kandidatët tonë. Po, Valmira, kur flasim për programin aset që keni në kuadrë të qendres për arsim të Kosovës, po e nisim me atë që ofroni edhe ju trajnime interesante për të rinjet. Po, faktikisht ne ofrojmë edhe për të rinë drejt për drejt, mirë po dhe për mësim dhënësi. Edhe për pasi programi ynë është i financuar nga USAID, siç e theket, por ka për qëllim të zhvilloj shkallësitë për jetë dhe punë dhe shkallësitë të ndërmarrësisë tek të rinjtë për shekullin 21, do të thotë që janë të përshtatshme për këtë treg punës. Kjo ka dalë si iniciativë e USAID-it, kjo kërkesë për këtë program, pas një raporti, një studimi që e kanë bërë për të pasë sa janë të rritë të gatshëm për tregut e punës, ku qëndrojnë në shkallësitë dhe aftësitë e tyre, dhe ka dalë se të rritë e Kosovës, jo vetëm të rritë e Kosovës, po problematika janë po janë gjithë botën, po gjeneratat e sotit ju mungojnë shumë shkallësitë e buta që u cekën më herët, dhe nuk i kanë ato aftësi që kërkohen në mënyrë me funksionu suksesshëm në tregun e punës në një ekip siç kërkohet sot. Për këtë arsye është zhvilluar ky program dhe targeti kemi gjimnazet, shkollat e mesme të larta të Kosovës, jo të gjitha, e kemi një numër të përcaktuar. Megjithatë, ne fokusohemi edhe punën e drejtë për drejtë me nxënës, siç e theka, po dhe me mësimdhënësit, në mënyrë që ti aftësojmë deri diku dhe mësimdhënësit, ti kuptojnë se cilat janë nevojat e tregut punës, dhe çka kërkohet dhe si mund të ndihmojnë nxënësve të zhvillojnë ato shkallësi të buta për tregun e punës. Për këtë arsye, ne kemi punuar ngushtë me Ministrinë e Arsimit, do thotë kemi pa edhe kurrikulën e Kosovës, se cilat janë ato kërkesa sa i përket kurrikulës së gjimnazeve, kurrikulës për thanë, dhe në kuadër këtyre kërkesa për fushën jeta dhe puna, i kemi hartuar disa kurse specifike për mësimdhënës e këtyre e gjimnazeve. Kursi ka të bëjë me ndërmarrësi, do thotë një hurit për ndërmarrësi, dhe për orientimin dhe këshillimin karrierë, kështu që mësimdhënësit e këtyre fushave trajnohen, marrin trajnim specifik nga ekspertët dhe pastaj përmes aktiviteteve gjatë mësimit rregullsimor edhe aktiviteteve jashtëkurrikulare ofrojnë trajnime për gjithë nxënësit e shkollës, në mënyrë që ata të aftësohen në këto drejtim. Për shembull, mësimdhënësit që trajnohen tek ndërmarrësia punojnë me grupet caktuara nxënësve dhe pastaj sipas ideve nxënësve i ndihmojnë që të krijojnë ndërmarrje në nivel shkolle. Ato ndërmarrje mund të jenë virtuale, mund të jenë reale, mund të jenë fiktive, mirë po s'paku që nxënës të kalojnë për ato hapa dhe shofin se si mund të, qëta kërkojnë, dhe me thonë ka pjesa e ides, si realizohet ideja, si vjen deri tek financat, si bëjon menaxhimi i gjitha këtyre situatave. Dhe nxënës punojnë grupe dhe i marrin si raste reale, për shembull, se si duhet funksionojnë. Për shembull, disa prej ideve që kanë dalë për nxënësve ka të bëjnë ndërmarrje shërbyse, për shembull, shitja e produkteve ushqimore, librari elektronike, shërbime ndryshme për kolekt, bashkëmoshatarë të vetë nivel shkolle, prodhim dhe shitja aksesorëve, e tjera, tjera, do të të kemi database madhe në zanëse, do të të me ide që kanë dalë dhe që i kanë zhvillu në nivel shkolle. Mirë po, qëllimi në është që dhe në zanës gjatë gjimnazit, gjatë 3 viteve, kenë mundësi edhe të shofin se të hullumtojnë pak ma te përse qka kërkohet në tregun e punës, qofin komunën e vetë në Kosovë dhe jashtë Kosovës. Për këtë arsye, ne bashkëpunojmë me shumë partner tjerë në Kosovë, për shembul me Ministrinë Arsimit, ku Ministri Arsimit bashkë me Lux Development dhe Smartbits kanë kryu edhe një portal për orientim dhe këshillim karirë, që quhet busulla.com, dhe aty dhe ne përkrahim me zhvillimin e materiale, videove për profesione, që nxans me pase, cilat profesione, qka kërkohet, qfar një huri, qfar shkollimi, mirë po dhe sa është paga mesatare në Kosovë për se cilin. Dhe normalisht aty ka informatat shumëta dhe për drejtime tjera për shkollimat të tjeshëm në profilet të ndryshme, se shpesh në zanës nuk i marrin këto informata gjatë shkollimit dhe me dit me adaptu nevojat e veta, ambicjet e veta, mirë po dhe me shkasit, dhe aftësi që ata i posedojnë dhe qka kërkojnë. Kështu që ekspozimin gjitha këto informata gjatë shkollimit dhe ekspozivi tyre edhe me biznese, bashkëpunime me biznese, mundësia me kryndoni praktikë të shkurt në profilën ndryshme, ju ndihmon
me mendu ma shumë për të ardhmen, a do të shkojnë me të vërtet studiojnë mjekësi nëse e kanë si ide prej vegjilis, ose si shtytje prej familjarëve ose diku tjetër, apo është një profesion tjetër që ju flen, ose ndoshta dojnë me provu një biznes. Kështu që kjo është ideja që paka shumë ju japë informata dhe ata pas gjimnazit me qenë gjende me marë një informat sa ma të mirë, një vendim sa ma të informuar për vetën e vetë. Valmira, kjo duket tjetë shumë interesante, sidomos për gjeneratat e reja, duke pas parasysh që një program i tilë ka munguar në shkolla tona. Si u bë përgjedhja shkollave për të punuar me nxënësit? Ne kemi ftuar gjitha gjimnazet e Kosovës të aplikojnë, ka qenë një konkurs i hapur në për disa faza, dhe shkolla cilat kanë shprej interesim, janë përzgjedhur, kanë qenë disa kriteret caktuara, për shembol është dashtë që shkollat të lejojnë një hapsirë caktume, cile ne kemi pajisur, dhe që qendra për karirë dhe ndërmarsi, ajo qendrë ka dhe një makerspace, dhe po hapsirë kryuse, që është pajisur me pajisje shumë moderne, si për shembol printer tridimensional, gravus, pres laserik, pajisje tjera elektronike, mjete pune, dore, kunzanst, mund të kryojnë edhe projektet ndryshme, si delësi rjedhoj i punës praktike gjatë teorisë që emsojnë me mësindanset e tyre në lëndë të ndryshme. Shtu që është dashtë ta kena të hapsirë, cile ne pas ta e kënë pajistë dhe shumë raste dhe shkolla ka kontribu për me prunë gjendjen e duhur, po pas ta është dashtë të ketë edhe përkushtim që mësindanset do të vjojnë trejnimet, do të punojnë me nxënësit, do të përfshin prindrit në vendimet e ndryshme, kështu që ka nevoj që të ketë një përkushtim prej shkollës dhe komunës që të realizohet programi. Valdre? Janë dy komponente që u përmendëm maheret, cilat lidhen pra me zbatimin praktik një uhurive teorike cilat i marrë shkolla, edhe njëkohësisht me këtë aspektin e përgaditjes ku tritë kanë mundësi që drejt për drejt të qasën tregun e punës. Ne kemi qenë dëshmitarë edhe vetë si nxënës, por edhe mandej edhe si student, ku kemi pas shumë pak hapsin që të marim një uhri praktike prej studime. Ka student cilë të i përfundojnë studimet, i shohim në kuadrët akademisë kur vinë të këne, cilë të nuk i kanë një uhrit bazike të përzbatim praktik, sepse një uhrit teorike i kanë, edhe këtu lindë ai konfrontimi me stregut punës dhe edukimit, që thonë që nuk po përgaditen mjaftushëm për tregun e punës. Unë konsideri që përgaditen mjaftushëm, por tregu shpesher din tjetë dinamik, edhe është dinamik në kohën ku përjetojmë, edhe edukimi nuk ka mundësi që ta përcjell këtë dinamizm. Njëra ma e mirë, zgjidhja ma e mirë për këtë sfidë, së do e që i problem, është që drejt për drejt të rritë kënë mundësi që t'inkuadrohen në tregun e punës për mes praktikave me stimulimet caktume, cilat besoj i përmend dhe ma herët, por edhe pjesa komponentës ku gjatë lëndëve specifike, ata për pos njohjes e koncepteve, zbatojmë teorin në praktikë dhe kjo i bën taftë për tregun e punës, i rritë shkasit e tyre të buta që jënë sot shkasit e shekullit në stene, edhe jënë shkacit e ecë armës për tregun e punës. Pra ndaj, është një iniciativë jashtëzakonisht e veçantë, e cila duhet të zhvillohet në krejt shkollat e Kosovës, sepse kjo do t'i ndihmoj ata në përgaditjen për tregun e punës. Pikrisht, me si program nuk mundem pa tjetër me i targetu gjitha shkollat e Kosovës, mirë po ideja është të punojmë ngusht me komunat, shkollat dhe Ministrinë Arsimi t'japin shemblin si qka mundet ndryshohet, pa tjetër. Mirë po pikrisht, si që ceket do të të shkasit janë ndërlidhura shumë ngusht me ato që ka pretë shteti Kosovës për i trivet Kosovës, janë ato 6 kompetenca që janë në kurikulën e Kosovës, dhe ato 6 kompetenca, këto shkasit që ne i ofrojmë dëbuta, do të të janë ndërlidhura dhe ndihmojnë që nxënësit të arrijnë ato kompetenca. Mirë po, ne për qëllim që t'i avansojmë atë për nxënësit të kuptojnë shkasit, rëndësinë e tyre dhe pajisjen e nxënësve me këto shkasi, kemi kriju dhe instrumente të vlerësimit të disa shkasive të butash, një pako me shkasi dhe të pako që ne kemi identifiku si matë rëndësishme për këtë grupë mosh, edhe këta nxënësit kanë mundësi edhe t'i vlerësojnë nxënësit gjatë projekteve ndryshme, gjatë periudave ndryshme, se sa i kanë shkasit e përvecuarat, në bas të treguzet që i kemi përcaktu bashkarisht me ekspertet tonë, dhe mandej t'jo apin këshila shtesë në zanzve se si duhet përmirëson për shembul të menduarit kritik të shkasia e të komunikuarit, ose gjidhja problemeve, ose tjerat që janë me radhë, kështu që jemi duke punuar në drejtim që dhe vetë mësim dhe nësit dalin e nivel tjetër të mënyrës balafacimit ose të blersimit të në zanzve, q
është shumë e rëndësishme. Shihet që bëhet një punë e jashtëzakonshme në kuadër të këtyre akademive për të ndihmuar të rinjet. Ajo që më zgjoj kurreshti e Valdrini përmendi që duhet patjetër të rinjet studentët të nxënësit të kryjnë trajnime për tregun e punës. Është shumë e vërtetë kjo, por nëse një shkollë nuk e nxit ose nuk e jep si detyrë obligative nxënësit, sa do të mundet ai të merr një iniciativë të tillë individualisht për të kryer trajnime? A mund të ekzistojë diçka e tillë? Ka raste specifike ku trit fakulteti i Prishtinës në pak raste mund të ofrojë trajnime. Pjesa më e madhe e studentëve diplomojnë me pjesën teorike të punës. Unë konsideroj se është jashtëzakonisht e rëndësishme që ti edukojmë spori ata që ofrojnë edukimin. Për këtë element, dhe më thënë të aspektit praktik, ka shumë tash kolegjet private kanë fillu me pranu si fakt që nuk mundën me i diplomu studentet pa i marë praktike. Edhe në shumë kolegje e kanë si detyrë përfundimin e praktikës, mandje edhe brenda landëve specifike. Na e kemi apliku një metodologi tillë edhe në akademi në kuadër të programe, ku drejt për drejt studenti një farë formë i inkurajojmë, me pik, me bursa, me kështu, me subvencion të ideve, dhe më thonë që ata të kenë mundësi praktikisht të zbatojnë një ditë të tyre, cilat lidhen me gjetjen e një vendit punës, me konstruktimin e një ideje biznesi, në realitet e kështu më radhë. Po, njëmë, za sa e në të rëndësishme këto trajnime që ofrohen për gjeneratat e reja për tregun e punës? A mendoni që po përputhen pak a shumë programet e akademive me nevojat e tregut të punës dhe bizneseve aktualisht? Unë mendoj që jashtëzakonisht është e nevojshme. Sot vajzat dhe gra kanë arsye për qenë krenare me investimin e tyre në edukim, por edhe me investimin e tyre që vetëm prindrit e din më së miri se sa çfarë sakrifice kanë bërë që fëmijët të mbarojnë një shkollim, dhe aty në akademi unë i kam të gjitha, po them edhe njëherë, se cila ma e përgatitur se tjetra, dhe kur e shef se nuk janë të punësuara, kjo është një gjendje alarmante. Do thotë, kur e shef që e po e mbaron fakultetin, po e mbaron se cila dëmëhan ka një numër vatyre që i kanë edhe dy masterat që e kanë baru, dhe unë i shof edhe gjatë diskutimit edhe gjatë debateve dhe sa të përgaditura janë. Edhe pyetja shtrohet se pse ato janë të papuna. Këtut nështë është një tem që duhet faktikisht të fokusohemi, po dhe bashkaresht të fokusohemi edhe të shojmë se qka mundemi me bapë për këtë gjenerat. Unë mendoj që në Kosovë nuk është edhe aqë shumë gjendja e mirë sa i përket në mbështetjes nga gratë njëra tjetërën dhe vajzat njëra tjetërën, dhe kjo është një komponent e veçantë e akademisë dhe misioni imi që ta ndimojmë njëra tjetërën. Dhe gjatë debateve dhe gjatë trajnimeve, unë kam ftu shumë personalitete që janë fushës për katë se saj përket temës e leadershipit apo dhe temës e komunikimit me publikun, dhe aty e shef që në për shkolla ku pajtohme me kolegët para prak që nuk janë të përgaditun, jo pse ato nuk janë, por nuk jo është afru ajo lanë në për universitet ku e kanë pas, apo nuk kanë qenë edhe kompë. Kompetenca i përket asaj që nuk edhe sistemi arsimor, po, ne po edhim edhe sistemin arsimor se tregoj edhe rezultati i PISA-s, po nuk ne s'kem nevoj edhe të presim edhe këto, sepse na po edhim vetë këto, po i shohim se sa është ajo situata e, po thëm edhe njerë alarmante, dhe është e nevojshme që të ketë. Unë pytjet kam të vazhdueshme, a do të zgjatë njomza? Unë thëmë po, sepse kjo është vetëm 5 muaj. Por unë me këtë kërkes, me këtë nevoj, me këtë po e shofë që duhet akoma ma shumë, sepse nuk mi afton vetëm nga ne që ta kemi këtë, këtë duhet të angazhohet edhe institucionet për kace, ne mund të ndimojmë, mund të organizojmë. Por, detyren dhe përgjithsin kryesore ka institucionet e Kosovës, në këtë rast, qeveria e Kosovës. Edhe të fillu prej krejt aktelet që janë të përfshirë, sepse nuk po flasim neve këtu vetëm për qështjene e vajzave dhe grave, apo qështjene e trive, sepse këtu ne imbajmë trajnime, ne zhvillojmë debate, por a mjafton me kaqë, sepse duhet këtë jetë një tjetë ma shumë afagjate dhe të mendohë që ta kemi në qëndru e shmëri.
Unë po them që në një komponent tjetër përveç organizimit të debateve dhe të trajnimeve, është edhe mentorimi dhe organizimi internshipit që kemi mendu që edhe kemi, faktikisht ne tashmë veç që kemi memoranduar me disa institucione vendore dhe ndërkombëtare, gjë që jam shumë e lumtur. Dhe shumë shpejt do të fillojnë nga ky grup 40, nuk ka buxhet për gjitha, por një pjesë e tyre, gjysma e tyre, por do të mundohem që edhe komplet, që të vazhdojnë, që të marrin përvoja në institucionet vendore dhe ndërkombëtare dhe të aftësohen. Unë jam shumë e sigurt që ato kur të shkojnë, edhe dua të besoj që nuk duhet të ndjehen inferiore karshia atyre që punojnë, sepse edhe ata do të përfitojnë shumë nga vajzat dhe nga pjesëmarrësit e akademisë, me ato njohuritë dhe shkatësitë që i kanë, dhe do ta kompletojnë dhe do t'i mësojnë edhe ato forma se si punohet puna në ekip, puna ekipore në Kosovë, dihet se si është. Në manë se cili jemi të gatshëm që ta themi unë e kam bërë, po kjo duhet të instalohet e kjo gjeneratë e re që të mendojnë që ta bëjnë një punë ekipore. Të mendojnë që duhet të mbështesin njëra tjetërën. Edhe nuk mjafton që të organizojmë vetëm konferenca dhe debate, por duhet të bëjmë të në jetën praktike. Më thanë, kjo është edhe ideja dhe qëlimi e akademisë. Sa do të zgjas kjo periudha e trajnimit në institucionet vendore dhe ndërkombëtare? 2 muaj, do tjetë në pagesë. Uroj ta marri një kultur të punës jashtëzakonisht mirë. Unë nuk dyshoj sepse janë shumë të zonja dhe do ta marrin dhe po shpresoj që do ta kenë atë, do ta e di që është shumë shkurt, po kjo është vetëm fillimi, sepse aty ku ofrohet trajnimi lën pak për të dëshiruar. Po unë jam mundu edhe i kam bërë këtë që në organizata të ndërkombëtare që kanë reputacion dhe në institucionet vendore që kanë dhe kemi ato pikat dhe përshkrimin e detyrave të punës, që ato vajza dhe gra do të punojnë dhe do të respektojnë orarin e punës dhe do të jenë të zonja që në bazë 2 muajve, unë po shpresoj dhe dua të besoj që do të punësohen dhe do të kanë mësimi. Kanë një plan edhe në këtë aspekt një omza? Pa tjetër që ka. Po mendoj nga ona juaj si akademi, ka diçka që tashmë e dini ku do të sistemoni pas përgatitjes adekuate profesionale? Po, ne kemi identifiku, ne veç tashmë nuk, oke, dua t'i përmendi disa organizata që veç e kemi bë me UNICEF-in, po ashtu edhe me disa të tjera, por unë vetëm duat të shpallës në ditet në vijim, dhe me rektoratin e Kosovës, dhe që duat ta falendroj shumë rektorin për këtë mundësi që njëra prej pjesëmarrëse do tjetë edhe aty në punë praktike, edhe në institucionet të tjera, dhe kjo është një mundësi e jashtëzakonshme që këto do t'a kenë mundësin që të edhe. Unë nuk du asë që të, ma nuk e vënë në më dyshe që ato nuk do të punëson, sepse di që janë të afta dhe vetëm duhet të tregojnë dhe ato në atë kuptimin shkatësit e tyre dhe që ta mendojnë dhe të sigurojnë dhe ta gjejnë punën. Kjo duke tjetë përfundimi me mirë një punë që ofrojnë akademit në vendin tonë, sepse aftësojmë në përputh shmeri me tregun e punës me nevojat, por që me njëherë edhe do të punsohen ato gratë, o vajzë, ato zonjat e cilat kanë vijuar trajnimet. Është të rëndësishme të mos mbesin pezull pas një trajnimet që një ofrojnë. Nga grupi, nga gjenerata që kanë dalë nga akademia juaj që janë aftësuar, kanë hapur bizneset e tyre, e dini, janë të shumë të ata? Sepse kjo nga dëshmon që është ofruar një trajnim adekuat. Mirë, po përdalim prej tjerëve, do me thonë, ato që dalim prej shkollës tonë nuk kanë bështetje nga shteti, ato janë me vetë financim, do me thonë, nësa kanë mundësi, ato i hapin lokalet, ama puna vazhdanë. Me mundësit e pakta ose me vështërësit që i kanë, ato hapin lokale edhe vazhdojnë tutje. Kjo është një e mirë që do me thonë femrat nuk ndalen edhe vazhdojnë për me arrit qëllimin e tyre jetësor. I keni ju nga gjithë Kosova, atë të cilët kërkojnë aftësim në akademin të mund? Gjithmon i kemi kandidatet, do me thonë, nga rajonin, nga gjithë Kosova, edhe me mundësin e hapjes e pikave tjera të shkollës të Akademisë Iluzian, atëre e kanë më afer rajonit të tyre, do me thonë, nuk ju bjene edhe ustimi i gjatë për me arderin Prishtin, për arsye se ka pik në Prizren, Ferizaj, Gjakov, kështu që me këtë hapje të shkollave, pak a shumë ju ka letësu edhe pjesëmarja në do të të ju përveç Prishtinës, tash me ofroni këtë
Këtë shërbim ta quaj, këtë aftësim edhe në Terizaj, Prizren? Prizren dhe Gjakov. Dhe Gjakov. Është interesimi njëjtë edhe në ato komuna, si ku se në Prishtin? Zakonisht interesimi më i madhë është në Prishtin, mirë po edhe në shkolla tjera, në qytete tjera, interesimi është mjaft i madhë. Po, ju shkurta e përmande që kandidatet që dalin nga akademia me vetë financim hapin bizneset e tyre, startup bizneset, atë sa kanë mundësi për të filluar punën pas asaj që janë aftësuar. Ju e keni hapë personalisht vetë këte akademia, po keni pas nevoj për përkraje? Kom pas nevoj, po nuk kom pas përkraje prej shtetit as prej organizatave tjera. Personalisht vetë kom fillu edhe jom zgjeru dal nga dal. Ishin vështira ditet e para për ju? Po kur kom fillu, para prakesht nuk e kom mendu vështërsin, e kom mendu vetëm suksesin, dhe me thonë. E mandej po, normal, kom hasën vështërsit të ndryshme, po jënë te i kalu me vullnet edhe me pun të pandalshme, te i kalon edhe vështërsit, normal, është ajo, mirë po, kish me qenë shumë a mirë si kur të mbështetemi paka shumë prej organizatave ose prej shtetit vetë, po jo, deri tash nuk ka ndodhë. Po, Valdri? Po, ndesha më lidhë me parafolqit në disa pikat cilat besoj që janë shumë më rëndësi për të thonë, është në fakti se përshamu shumë tri arrin me i përfundu studimet master dhe nuk kanë një vend punës. Këtu, ndoshta është pak edhe problemi të këtri, sepse nuk kanë stamin në kërkim vendit punës, aplikojnë 3-4 herë. Statistikisht, mesatarja për me gjithë një vend punës është dhe në 7 herë aplikim për një vend punë. Kjo nuk e karakterizon si statistik vetëm ata cilë kanë kualifikim më tullë, po i karakterizon edhe ata që kanë kualifikim më të lartë. Deri në nivelin master, ndoshta, dhe më thonë, nuk kjo kemi marë pak të kualifikum që kanë ma shumë probleme, por edhe student cilë kanë. Pra ndaj, shumë e rëndësishme për njëve që me pas shumë insistim në gjithjen e një vend punës. Mentorimi është një komponentëve jarë zakonë shumë që ndihmon që të procese edhe në rjetizimi, që tritë shumë pak e shrydzojnë si mjetë në Kosovë, e cili ka mundësi. Unë inkurajoj që gjitha të tri që sot në base mundën më në po në mision që ta shrydzojnë si këtë komponent, që gjejnë mentor, nuk ka asë një njëri që li kam bri diçka njëtën e ti, e cili nuk është i gatshëm, besoj njëmëzë, se cili këtu, që është i gatshëm, që është i ndaj përvojnë. Unë jom një për i shamboj t'il, i cili e kun shrujtëzu këto, dhe vetë kom apliku gjardhët herë për vendin e porta më të punës, edhe më këthy me studime post-diplomike jashtë vendit. Jënë disa komponentat, shumë tri cilë shkojnë jashtë vendit, dhe inkuadrohen ose dezintegrohen totalisht prej këti sistemi dhe inkuadrohen një mënyrë tjetër tjetës. Kur këthehen këtu, balafaqohen me një shok kulturor, edhe sa do shkurt, sepse jënë shkoqit ato lidhe cilat i kam pas, ato aj integrim që i kam pas dhe i tash, prandaj balafaqohen me mos pasjen e një planit të integrimit pas këthimit. Vlerësoj se një pi problemeve që balafaqohen gjitha start-upet në Kosovë, është qasja në financë. E tha shumë një element shumë e rëndësi, sepse jo vetëm përkroja shteti, sepse shteti mund kryoj politikat favorshme, financiare, edhe tatimore për bizneset e reja që se ka bo dhe i tash, e që duhet me bo, sepse i kemi një numër në rritjet bizneset cilat shuhen, vetëm vitin e kalum i kemi rrëth 2.000 bizneset cilat jënë shuhen. Është shembul i jashtë zakon shumë, do më thonë një tregus i jashtë zakon shumë që na duhet me ndërmarë diqka në përkrojën e këtyre bizneseve, edhe sektori mandej bankar dhe mikrofinansa duhet të fokusohen në përkrojën e bizneseve të reja apo start-upeve, sepse që lidhët me emisionin e juj, pra këto i detin bështesin janë me risk si ide, por cilat kanë jashtëzakonisht këthem të madhë tek ata që kanë investu. Pra ndaj, unë kisha thonë që është një qasje e mirë dhe duhet edhe shtetit punojnë në këtë drejtim, dhe më thonë që ti inkurajoj banka dhe institucionet tjera financiare, që ti mbështesin këto start-upe dhe madje edhe të kryoj politika, dhe më thonë, favorizuse për ato institucionet cilat i mbështesin këto start-upe, sepse në Kosovë numrin matë bizneseve na kemi ndërmojët vogla. Edhe tash në qovë se na nuk i mbështesim ata, na nuk i kemi mbështet një prej komponente ma të rëndësishm të ekonomistu. Kërë flasim për akademin tuaj, keni të dhana nëse ndonje kandidate i cili është aftësuar kuadrë të akademis, ka rritur nga përvoja që ka marrë të hapë ndonje start-up biznes?
Sepse tashme dim që mundësia vetme punësimit është vetë punësimi, sektori privat Kosovë, hapja start-up bizneseve dhe rrjedhimisht plan programet e ndryshmet e cilat, apo bizneset e ndryshmet e cilat edhe e pranojnë të rinje për të zbutur sa do pak pa punësim vendin tonë. Si stash, na i përgadisim trit për orientim karierë dhe komponente për përgjithjen vendit punës, ka plët raste, cilat na i kemi evidentu që në base me emrë nuk është nevojshme, por nëse kemi... Thonë, po kemi plot raste që të kanë gjetë një vend punës, sepse pikrisht këtu e kanë pas problemin. Stamina, që ndryshmëria në kërkim vendit punës, dhe dyta, njohja dokumenteve të cilat duhet të konsolidohen për me i dërgu të vendi, për aplikim për vendit punës. Shpesher bojnë këso gabime, teknike cilat i kushtojnë me humbjen e një vendit punës, dhe shpesher vi njerës që kanë kualifikime të jashtë zakonshme, shpesher ma shumë se sa dhe ata që i trajnojnë, edhe thonë që kemi probleme me zgjetjen e një vendit punës. Tash, dikush mund të më thonë kam probleme sepse nuk kanë rjetizim, nuk njohin njerëz, por unë besoj që jo gjithçka është e tillë. Do të thonë na kemi mundësi që nëse ti tani ndeshën me çet realitetin që nëse janë përgatitur për çet vend punës, i kanë përgatitur dokumentacionin nevojshëm për aplikim për vendin e punës, kanë mundësi më të mëdha për me gjetë një vend punës dhe këtu do të thonë statistikisht kallëzohet që është rezultat pozitiv nëse jeni mjaftueshëm i përgatitur sa i përket dokumentacionit dhe elementeve të tjera përcjellëse. Valmira, kur flasim për rëndësinë që kanë këto akademi për tregun e punës, mendoni që këto sadopak mund të arrijnë të ndikojnë në zbutjen e papunësisë, në aftësimin e të rinjeve mjaftueshëm për tregun e punës? Pikërisht, u cek edhe më herët që Kosova nuk ofron shumë mundësi për vend pune, dim mundësitë e Kosovës për ofrimin e vendeve të punës, edhe është shumë i vogël, do të thotë në institucione shtetërore është numri i limituar, mirë, por në vende tjera është gjithashtu mundësia shumë e vogël. Qëllimi ynë dhe qëllimi në botën e sotme duhet të jetë që të rritë të aftësohen, që ata krijojnë vetë biznese dhe vende të reja të punës. Vetë punësohen, dhe sigurisht krijojnë mundësi edhe për qytetarët tjerë ose bashkëmoshatarët e vetë. Kjo është edhe me rëndësi do të zhvillojmë të shkasi që po flasim vazhdimisht. Kreativiteti është njëra për tyre. Jep ja mundësis që me shprej kreativitetin, këmbgulësia, do të stamina që pëcek, që mos mund dorëzu pas disa dështimeve. Është normale, nëse zgaboj statistika të ndikun 10 biznese, 2 ose 3 mbrinë për mes, për para të tjera gjitha dështonjë, vetëm tek ne gjithë kumë botë, sepse është një provë, një mundësi. E provon, dështon, mirë, për është ideja që mos me udorëzu dhe me provu prapë. Financiarisht, mundet me pas shumë ngarkesë të madhe edhe pengesa që njerës për me mujtë mejtë me pas sukses biznese, mirë, po kjo është realiteti ku jetojmë. Kështë që qëllimi e unë është që jo është do i ri, edhe pse del për gjimnazit, nështë ajo do më zëshmërisht do të vazhdoj studimet, do të provon, nështë ta fillimisht për me zhvillu një ide, një biznes. E dim që tregu i punës sot në përgjithësi në botë është duke u zhvillu nga teknologjia, nga tiku përgjithësi. Dhe tri të Kosovës akoma në statistikat që i marim ne, në dhanat studime që i bëjmë me tri, numri i nxënësve që dëshirojnë studiojnë këtë fushë është akoma shumë i vogël. Kjo është edhe si mungesë e informatave të sakta se cilat janë mundësit nëse ata zhvillohen në këtë fushë, i zhvillojnë aftësit dhe shkasit e tyre, po dhe nuk kanë shumë mundësi akoma në Kosovë, dhe pëse ndoshta Prishtina i ka disa kompani të reja. Shkolla digitale, Gjikoder, se kështu cilat... Ndoshta Prishtina, po, janë disa mundësi të mira, ndoshta Prishtina, disa qytete i kanë disa mundësi, me këto aktivitete jashkurikulare për nëzanë që i bjenë me shku shkollim shtesë, mirë, po shkolla nuk ofron shumë akoma. Dime dhe mundësit në përshkolla për me u zhvillu në këtë drejtim. Ne akoma i kemi dileme në atë shfrytëzohet telefoni mobil më rrenda orës mësimore dhe për hullumtim, apo jo. Do të të është edhe kjo pjesa e menagjimit të pajisjeve dhe të kësaj teknologjie, që është akoma shumë dilemë mesin e shumë mësimdhënësve dhe vetë si të shfrytëzohen gjitha këto. Por, duhet do të të rritë, të zhvillohen këtë drejtim. Do të statistika tona të regojnë që sidomos vajzat janë 1 ose 2% e tyre që pretendojnë me u zhvillu të pjesa e teknologjisë informative. Do të që në anën tjetër edhim që është një treg në avancim e sipër. Pra, kështu duhet të informojmë të rritë për cilat janë mundësit, ku është trendi, qka kërkon trendi botës, do thotë ku përshkon punësimin të ardhmen, kështu që dhe tafsohën në atë drejtim atë tepër. Si pas jush, si mund të informojmë na, sepse numri i trive në Kosovë është shumë i madhë, cilat janë njërat më të mira që dhe të arrimin të silimi informacionën e dorën e para. Për shembul, ne kemi jo disa teknika, sepse në zënës duhet qysh nga mosha e rejt tafsohën edhe për hullumtim. Për aftësit për me hullumtu, këtu lidhet edhe të menduarit kritik, të marin informatat mjaftushme duke unisë
edhe për tregun e punës, edhe për profesionet, në varësirë se qka ju intereson, mirë dhe bëtë në njërë të kritiket mendojnë se qka ju konvenon ose qka ju përshtatet ma te për përtardhën e vetë, nëse lidhi me profesionet në këtë rast. Mirë po hullumtimi ju ndimon shumë që të drejtohen më mirë. Mirë po këtë, mosh të rejnë, nuk mund dhe të realizojnë pa një mbikëqyrje, pa një përkrahje nga mësim dhënës ose të tjeret. Për këtë arsye është krijuar portali që e ka maheret, ka informatat mjaftushme, por duhet bëjnë edhe vetë studime, mendimin e mësim dhënësve, se ku për shembull mrenda, ne kemi një aktivitet që hartëzimi i komunitetit nga të rinjtë, nxënësit me përmes arsimtarve dhe konsulentve tanë, krijojnë pyetje për komunitetin, se cilat janë mundësitë për punësim. Cilat kuadro janë në aktuale, do të që presin vend punën në komunën e vetë, për shembul. Ku ka mundësi dhe të zhvillohet ma te për tregu i punës në komunën e vetë. Dhe këto dana ma ndej ndajnë me bashkëmoshatarët e vetë. Do të janë gjitha këto mundësi që mund të bëjnë tritë, gjitha këto hullumtime. Pra duhet bëjnë ma te për kërkim dhe din të orientohen pak më mirë për të armen. Por gjithmonë me përkrahje nga shkolla. Dhe akoma shkolla në Kosovë nuk kanë kuadro të gatshme që ti shoqërojnë nxënës në këtë rrugtim. Strategjia e arsimit Kosovës kërkon që shkollat i ofrojnë orientim dhe këshillim në karrierë nxënësve qysh nga mosha e hershme, do thotë të fillojnë me aktivitete graduale, sidomos ka rëndësi shumë rreth klasës 8 dhe 9, aty kur merret mandej vendimi atë shkojnë shkolla profesionale, gjimnazë ose çfarë drejtimi të marrin matutje, por kjo orientimi dhe këshillimi i karrierës duhet vazhdoj gjatë gjithë kohës, sepse është e nevojshme. U fol pak për mentorimin, nëse ju marr kohën shumë të tjerëve, po mentorimi është i nevojshëm jo vetëm derisa je student, është i nevojshëm gjatë gjithë jetës. Ne jemi kolegë mbrenda një ekipi dhe vazhdimisht të mentorojmë njëri tjetrin pa marrë parasysh prej pozitës që e kemi, sepse është me rëndësi që të ndihmojmë njëri tjetrin dhe ta drejtojmë në rrugën e duhur dhe të punojmë në ekipe. E mentorimi sidomos është i nevojshëm për praktikantë të ri dhe për persona që sapo kanë hyrë në tregun e punës. Për shembull në programin tonë çdo 6 muaj marrim nga 2 praktikantë të ri dhe ju ndihmojmë që të avancohen, që me gjetë punë në të ardhmen edhe më aldit. E kur flasim për certifikimin që ofrojnë këto akademi pas një aftësimi apo trajnimi adekuat profesional, ka mënyra të cilat ofroni ju një lloj certifikimi që ata që kanë vijuar trajnimet të kenë një argument se çfarë do të bëjnë tutje? Ju, Valdrin, nga Akademia Infinit, ofroni ndonjë certifikim për... Ne kemi certifikatat pjesëmarrjes, do të thonë se dallojnë kur certifikon një hurin dhe jep një certifikat e cila kallëzon që ka marrë pjesë në një trajnim i cili lidhet statusi juridik i organizatës, po më i akademisë është organizatë shoqatësi si një ligji. Edhe mandej duhet me na jemi në fazën e përgatitjes së dokumentacionit ku do i akreditojmë, po më do i akreditojmë këto programe me qëllim që të kemi mundësi që edhe të ju japim kualifikime. Sepse është dallon ky aspekt, do të thonë certifikate pjesëmarrjes dhe certifikate i cili kallëzon se sa ke po ai ki çato cilësi të mjaftueshme, prandaj kjo është më rëndësishme për me thonë. Gjitha këto programe të cilat marrin pjesë të rit, kanë mundësi me ndjek me fitu njohuri, por në qofë se dëshirojnë që këto ti validojnë këto njohuri, atëherë është janë programe të certifikume, cilat duhet të akreditohen. Po, ju pyeta nga se shumë herë dëgjojmë që janë disa certifikata të cilat nuk janë valide në të ardhmen për ata të cilët vijojnë trajnimet e tilla për ata ngrita këtë çështje sepse ju e dini më mirë këtë dhe ta sqarojmë për opinionin. Certifikata nuk ta garanton një vend pune. Është dija e cila ty ta jep mundësinë me na kemi plot njerëz që kanë certifikata, por nuk kanë dije. Kemi plot njerëz që kanë certifikata, por nuk mundën mi kry punë të cilët kanë certifikata. Për neve është më rëndësishme që njerëzit me marrë dijen e nevojshme për vend punë ose për qatë fush, e mandej me certifiku qatë njohuri tutje. Po ndodhë që dhe bizneset ju qesin një kusht e tila atyre të cilët kanë vijuar trajnimet për të... Nuk ka raste, me ndoni. Por një është e do më zdosh me të vlerësot edhe të falenderohet një përkushtim, po flasë për akademin ku unë e drejtoj, akademin për leadership, të vlerësohet angazhimi gjitha vajzave dhe grave që kanë qenë të përgjeshme, por edhe të gatshme që të jenë prezent edhe në trajnimet, por edhe në debatet. Ma në fund është ajo, unë po them, është një mundësi e mirë dhe për to, sepse në momente që kur aplikojnë për punë,
Pa dyshim që janë kriteret edhe që kërkohen, se çfarë përvoja, apo trajnime të ndryshme. Duhet t'i argumentojnë. Po, pa tjetër. E sidomos në këtë rast që do të certifikohen nga Gizi në Kosovë, dhe mendoj që kjo do t'i shërbej, si që tha dhe kolegu, për do t'a kenë më të letë, apo në atë përmbushjen e obligimeve që kërkohet, por kuptohet që dija dhe njohuria dhe puna që apo edhe përvoja që do ta marri në institucionet ku ato do të jenë, un po kam kërkuar që do ta kenë një letër referencë, sepse në momentin që ti kur shkon punon në punë praktike dhe ajo është punë, ato duhet të lëshohet një certifikat, jo certifikat, po një referencë që ke punu, edhe ajo është e logjikshme, por edhe duhet të jetë është edhe njerëzore, sepse momentin që unë po them nga këto vajza që po flas vetëm për akademin, sepse tash më për afërmi edhe po i di edhe nevojat edhe kërkesat e tyre, thonë që njom sa gjitha aplikimet ku kam apliku, më është kërku qa ke ndjek, qfar trajnime. Duan, është një mundësi e mirë për to. Atër kjo është e mirë edhe për vetë akademin, një kosisht, sepse edhe akademia shifet që funksionon për mes rrugve ligjore, nuk është diçka që ofron një shërbim të tillë në mënyrë ilegale. Pikërisht, kjo është qëllimi i akademisë që në tregun e punës, apo edhe në jetën e tyre publike, apo në angazhimin e tyre ku ato janë vullnetare në organizatat të ndryshme, ato të jenë në gjendje që të ngrisin zonë më shumë, por edhe të jenë aktive më shumë. Dhe kjo i ndihmon ato. Unë besoj që çdo debat që është organizuar deri më tani, pa dashur Markon sepse edhe kolega do të flet, çdo debat ato kanë përfituar jashtëzakonisht shumë. Por jo vetëm pjesëmarrësit, kanë përfituar edhe musafirët që kanë qenë të ftuar me komentet e tyre, por edhe me pyetjet e tyre, sepse kanë marrë informatën nga dora e parë. Ndryshe është kur dëgjon, ndryshe është kur i takon, ndryshe është kur bashkëbisedon me to në mënyrë interaktive dhe i din me të vërtet nevojat dhe kërkesat që i ka një ere apo dhe një gru në Kosovë. Na e dim që kemi shumë vajza dhe gra në Kosovë. Në Prishtinë do është gjendja pak më ndryshe, po në regionet ku unë i kam në akademi që vinë nga shatrat dhe nga komunat, është gjendja katastrofë, nuk e kanë atë hapsiren e tyre që t'jenë prezent, sepse është përdora jo vetëm që t'i marin sa i duhet për numra në për aktivitete, por jo që t'i aftësojnë, dhe kjo është një handicap. Dhe këtu duhet të pajtohemi, besoj, që ne nuk është që jemi marë shumë për safërme me to, apo dhe në punë praktikë, kur kanë shku vajzat. Zakonisht i kanë përdorë për antë teknike dhe jo që i kanë aftësu. Dhe këtu duhet të ndryshohet. Dhe kjo është një kërkese imja për gjithë ata që i kanë praktikanë që me dërtet ti aftësojnë. Se të shfrydzon vetëm për të realizuar një projekt, për të përfituar. Unë besoj që këtu është edhe ajo gjendja reale që është, por që duhet të ndryshojmë neve bashkarisht, dhe konsideroj që edhe media lunë një rol të jashtëzakonshëm, sepse është edhe pyetja si mundem me informu, trejat dhe trit në fakt, sot që përna dëgjojnë, është mirë që përmes këtyre temave, gjë që duhet të falenderoj publikisht edhe njerë televizorin e juaj që keni qenë që nga fillimi prezent, dhe kjo është një informim që duhet edhe që ndikimi që ato që nuk kanë mundësi, apo të jenë prezent në debat, ato informohen se qëfar teme është diskutu. Apo, ekziston akademia, në këtë rast në që jemi këto, marim informacion, marim informacion e rrëfasaj se qëfar shërbimi ofronë. Pikresht. Dhe kur mund të aplikujmë se ju dhe ato masës mujtë në programin e rrëve, se din që një omza në kuadrë të akademisë pas mes 5 muajsh do të pranoj 50 vajzat e tjera për të aftësojnë vitër shëtë. Do shka dhe më shumë urojmë që gjithë mund të zgjerohet dhe të aftësoj tritë dhe gratë në këtë sektor. Shkurta, ju arini ti certifikoni atate cilët shprejnë dëshiren të aftësojnë në kuadrë të akademisë? Do me thonë, gjdo kandidatë në fund trajnimit certifikohet, edhe unë deshta me lidhë, do me thonë se puna praktike duhet në fund mu finalizu me një certifikat, për arsye se e kërkon edhe tregu në të ardhmen, ndoshta sot jo, po nesër nuk të pranon dikush pa një certifikim valet me pa punën që ka ke bo ose që ka ke mësu. Kështu që na programet tona janë të pranumarara edhe të akredituara nga autoriteti kombëtar i kualifikimeve dhe në fund trajnimit lëshojmë certifikat kombëtare që tregon për të gjitha modulet që janë ndjek gjatë ati trajnimi.
Po ashtu, kemi mundësi, shkolla ka mundësi të lëshoj edhe diplomë nga Republika e Maqedonisë së Veriut, me të cilën para prakisht, para se të fitoj akreditimin nga autoriteti, atëherë kam pas një kontrat bashkëpunimi me Republikën e Maqedonisë, për shkak se dhe vinë nga Shkupi, dhe me atë rast, ajo diplomë është valide në Evropë dhe më gjerë, është e bashkangjitur me një përkthim në gjuhë të huaj, që tash është shumë në interes të, sidomos të rinisë, të cilët kanë synime për me dalë jashtë vendit, dhe ajo është e pajisur me vulë apostile, është komplet, do me thonë, nuk ju duhet ma te për diçka me shtu në shtetin ku ata synojnë me shku, kështu që mundësia e shkollës Iluzion Akademi, do me thonë, i ka dy mundësi certifikimi, një në Kosovë dhe një në Maqedoni. Janë këto programe që nifën nga ministria jonë? Programet nga ministria, nga autoriteti që mi ka njoftë në shkollën tim është parukeri, grim dhe manikyrë, ndërsa akreditimin nga Maqedonia e kam për të gjitha komplanet, po, planet, këto programet komplet, që është plus edhe estetik dhe kozmetik. Do me thonë, kjo është një mundësi e mirë për të rritë. Ministria se ka kozmetik dhe estetik e ka? E ka, po, e kanë ato kriteret e akreditimit, cilat mendojnë që nuk i kam plëtsu. Dhe sigurisht në tarme, ndoshta do të karanin e... Tash, gjdo, na e kemi akreditimin 3 vjeqar, në 2020 në shtator më skadon, do me thonë, afati. Tash, kur aplikoj për akreditimin tjetër, shpresoj që do të akreditohen për të gjitha profilet. Do thëtë të rinjët që ndvijojnë aftësimet në kuadrët kësaj akademie, marrin certifikat me cilën mund të hapin një biznes, mund të punësohu të që dëshirojnë, sepse kanë një loj argumenti. Êshtë të domosdoshme, Valmira, kjo, me ndoni edhe ju? Pa tjetër që kjo edhe kërkohet, do thëtë që nuk mund është me ofru ose me garantu kualitetin nëse nuk e kini certifikatit dëshmorë që njët nga shteti. Në rastin tonë është ndryshe, sepse ne jemi organizat jo qeveritare dhe jemi partner implementus edhe i Ministrisë të Arsimit, do thëtë bashkëpunojmë shumë Ministrin Arsimi, përveç programeve ndryshme donatorme, këtë rasu në kam nga USAID. Mirë, po ne punoj me këshilin shtetëror për licencimin e mësim dhënëse, që është në kuadrë të Ministrisë Arsimit. Ministrija Arsimit i ka kriteret e veta dhe i nje, ose i aprovan, në kaluar një akreditu, tash i aprovan, programet e organizatave ndryshme që ofrohen për mësim dhënësit në shërbim, sepse për mësim dhënësit para shërbimi dhe kualifikimin e tyre bën fakulteti edukimit. Po ne punoj me mësim dhënësit në shërbim, është kërkesa e Ministrisë Arsimit që mësimdhënësit duhet të kenë licencën për punë me nxënës dhe këtë licencë duhet ta marrin çdo 5 vite të re dhe ta dëshmojnë punën e tyre, mirë po duhet dëshmojnë që kanë ndjekur trajnime për zhvillim profesional ndërkohë nga programet e njohura nga Ministria e Arsimit. Për këtë arsye, të 5 programet që ne i ofrojmë për mësimdhënësit brenda këtij programi, mirë po keci ka edhe 10 programe tjera të njohura, dërgohen në Ministrinë e Arsimit të ky këshill i cili pastaj në bazë të kriterëve të veta i akrediton ose i aprovon ose i kthen për koment të shtesë dhe pastaj mësimdhënësit e suksesshëm, vetëm mësimdhënësit e suksesshëm pajisen me këtë certifikat. Çka do të thotë mësimdhënësi suksesshëm? Ai ose ajo që ka kompletuar komplet trajnimin, e ka vijuar gjitha ditët e trajnimit, ka kryer planet mësimore, i ka realizuar në këshill me mentorët trajnerët e vetë, pasta i ka zbatuar ato me nxënës, ka jap evidencë se qëfar zbatimi ka bërë në praktikë me nxënës, qëfar projekte ka realizu, dhe pasta i certifikohet, e merë certifikate, nda certifikate prezentohen para Ministrisë Arsimit për me i marë pojenat për licencë. Do thotë, kjo është via që ne punojmë. Rruga që duhet në tjekë. Po, ndërsa saj për këtë aktiviteteve nxënës, nxënës që jenë aktiv me punë vullnetare, kryin hullimtime ndryshme, ne ju lëshojmë disa certifikata me njoftë punën e tyre. Do thotë, mirë, po njëjtën kohë, jemi duke punu me Ministrinë e Kulturës, që mi fut në databazë shtetërore për punë vullnetare për komunitetit në vetë, dhe kjo është një shumë e mirë, një piknisje mirë, se gjatë veçlistëve ose gjatë koshës, kur kanë qenë adoleshent, ka një praktik pune me punë vullnetare cilën mund të bashkangjesin nëse vinë e vetë për tarnën, që është një plus shumë i madhë për të rritë kur të kërkojnë praktik fillimisht dhe pastaj vend pune.
Po, dhe shifet që po bëhet një punë jashtëzakonisht e mirë nga akademitë me gjithë këtë që prezantuat ju, me programe që i realizoni, programe që i praktikoni me tri trejat, me gjithë ata që dëshirojnë të jenë pjesë e trajnimeve të ndryshme për të ndihmuar për tregun e punës, për sektorin privat ju lehtësoni më shumë në gjetjen e kuadrove për të kryer punën që ata dëshirojnë dhe uroj që ju të mos e ndalni punën, më kaq për të vazhdoni të ofroni trajnime të tilla në mënyrë që sadopak ndikojmë edhe ne në zvoglimin e papunësisë në vendin tonë. Punë të mbare suksese, ju falenderoj shumë që ishit sonte. Falenderit. Falenderit shumë. Me që të ndëruar, naturisht ne këtu po e përmbyllim edhe emisionin për sonte, me këtë temë besoj që ka qenë shumë interesante për ju dhe për të gjitha ata që na kanë dëgjuar se çfarë ofrojnë akademitë ndryshme në vendin tonë për të rinjët dhe të rejat në ofrimin e trajnimeve apo ngritjen e tyre profesionale në programe të caktuara për gjitha ata që janë të që dëshirojnë të ndjekin, sigurisht të patë emisionin. Nëse s'keni arrit na shikoni, mos harroni e gjeni në kanalin zyrtar të televizionit 21 në YouTube dhe në Facebook në faqen e emisionit Startup TV 21, gjithë detajet do t'i merrni në kuadër të këtij emisioni për akademitë, për trajnimet, për tregun e punës dhe gjithatë se çfarë po na rrethon neve aktualisht. Bashkë takohem të hënën e ardhshme, po nga ora 22:30. Gjithë mirat.